Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Shqip në Dritare Televizion, një tjetër histori Shqiprie, një tjetër histori unike. Çdo histori është unike, nuk ka histori jashtëzakonshme, të gjitha janë të jashtëzakonshme. E tillë është e Erka Matos, që unë e njoha në një dritë tjetër, një ditë kur po flisnim të dyja rastësisht. Mirë se erdhe. Faleminderit shumë për ftesën dhe jam shumë e lumtur që më dhe mundësinë të ndaj historinë tonë. Historinë tuaj, që unë se kisha dëgjuar asnjëherë, u knaqa. Ndjeva shumë kënaqësi kur e tregove dhe thashë, lutem mos e vazhdo, se këtë bëj unë, të dëgjoj duke folur, më pëlqen, dhe mos e vazhdo, ma tregu të gjitha në studio. Kështu që unë pjesën e dytë dhe kryesore të historisë nuk e di. Unë e di deri në momentin kur e pyes Erkën. Erka për mua ishte personazhi shumë i njohur i bashkisë së Tiranës, ishte Erka e bashkisë. Erka, cila e di Erka? Kush e bën këtë e bën Erka? Ku të shkoi te Erka e bashkisë? Po të gjitha i bën te Erka. Kur më fasa ato ditë unë pyes që çfarë po bën Erka dhe më tregoi me kaq dashuri për një projekt më ndafshi, që quhet Nur Silk. Unë do doja të më tregoje edhe në Instagram, ndërkohë se më një herë hyra në Instagram për të parë këto shajet e mëndafshit që nisën një ditë kur ti vendose të bësh pak pushim. Unë ende ajo jam, Erka e bashkisë jam akoma, po me sa duket unë dua kaq shumë punën dhe nuk rrit dot pa bërë shumë gjëra mbas edhe në të njëjtën kohë. Mbas një eksperiencë shumë vjeçare në punë, pas pothuajse 10 vjetësh, mendova 10 vjet ku në vetëm në bashki apo gjithandaj? Jo, në sektorin privat dhe në bashki vitet. Ti je vogël akoma, më faqe ta. Un kam filluar punë më një herë sapo kam mbaruar shkollën, një javë pas direkte, ato ishin pushimet e mia, fillova punën. Më thon bëra shkollë, pushove një javë për gjithë jetën. Një javë dhe fillova punën prap. Dhe mbas 10 vjetësh mendova, thash, ka ardhur koha që të marr pak pushim, po dhe ai pushim ishte një master që un vendosa ta bëj në Universitetin e Bokonit në Milano në Itali. Në Itali. Sepse duke punuar në bashki shumë në fushën e artit dhe kulturës, unë që kisha përfunduar studimet në gazetari dhe biznes, tash po më pëlqen shumë kjo fushë dhe dua të zbuloj më shumë rreth kësaj fushe. Dhe Italia është vendi më i mirë për të studiuar për artin dhe për kulturën, dhe veçanërisht në Itali shkolsa. Po, si të gjithë shqiptarët, kur më pyesin në Itali, thoni, po si ka mundësi që flet italisht? Unë i tha, po ka ndonjë shqiptar që nuk flet italisht? Sepse ne jemi rritur me kulturën italiane, me gjuhën, me emisionet, dhe tek mua të paktën është rrënjosur thellë. Dhe për këtë arsye vendosa që të kryera dhe studimet në Itali, në qytetin e Milanos, në kryeqytetin e modës, gjithashtu është një ndër qytetet kryesore edhe për modën, dhe në këtë kurs që quaj është menaxhim arti dhe kulture, ishte një master në menaxhim arti dhe kulture, pata mundësin të njihem të bëj një javë që quaj ekselenca italiane, ku ne takonim shumë personalitete, nga fusha e modës, nga fusha e tekstilit, nga fusha e ushqimeve gjithashtu, që përfaqësonin më të mirën italiane. Dhe në një prej këtyre prezantimeve, pata mundësin që të dëgjoja prezantimin e një kompanie nga Como, dhe të zbuloja diçka që unë nuk e dija, që Como në fakt ishte kryeqyteti botëror i mëndafshit. Dhe në Evropë, sidomos, ishte një qytet me një traditë shumë vjeçare në përpunimin e mëndafshit, dhe ka dhe një muze që është muzeu i mëndafshit, dhe shumë e shumë kompani, dhe madje edhe po të shkosh si turist, ka shumë dyqane të vogla, në cilat ti mund të blesh produkte mëndafshi të cilësive dhe çmimeve të ndryshme. Është në Como? Është në Como, po. Edhe unë se dija që e kam vizituar disa herë edhe herën tjetër kur të shkosh, me këtë ide do shkoj. Se të George Clooney e këshim lënë. Po, aty të gjithë ku është vila e George Clooney, po ndërko, George Clooney blenë mundash në disa dyqane në Como. Dhe nga ky prezantim më inspirova, thash, sa mirë, thash, ne në traditën tonë kemi motive kaq të bukura dhe unë thjesht mendova për një moment sa bukur do të qëndronin motive tradicionale shqiptare në një material luksos siç është dhe materiali mëndafshit. Dhe thash, pse jo, pse mos ta provoj, është një ide shumë e mirë. Dhe kështu lindi një ëndër, të cilën e ndava me dy shoqe të mia, me Ivën, e cila është shoqja ime që 7 vjeç, dhe me Albulenën, të cilën e kam njohur nëpërmjet një shoqe. Albulena ishte personi që kontaktova të parën, në fakt, sepse dija që ajo kishte studiuar dizajn dhe tekstil, dhe ajo jeton dhe punon në Boston, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si kostumografe.
I spjegova një ditë mora. Është Shqipërisë apo Kosovës? Është e Kosovës, është Albania, është nga Prishtina. E mora në Zoom se nga Covidi Zoomi u bë një u bë mënyrë kryesore. Duket. Tash do pim një kafe bashkë në Zoom, dhe kështu bëm dhe unë i shpjegova idenë time, e cila i pëlqeu. Ndërkohë, a që i biesh ide e re atëherë, përdesë është në kohën e Zoomit dhe Covidit. Është një ide 2 vjeçare. Wow. Domethënë lindi përpara 2 vitesh dhe jam e lumtur që thotë është realitet sepse punuam me dhe. Kur për realitet në momentin që u mendua? Këtë dhjetor. A kjo ndodhi me dhjetor? Domethënë ditën që ne folëm ishte punditës. Ishte po pak ditë pasi ne e kishim lansuar si produkt. Sa e bukur. Ja shih sa si bëhen gjërat, unë nuk e dija fare. Një gjë të tillë më ngacmoi dhe nuk e pyeta edhe më gjatë, nuk të pyeta më shumë se doja ta ruaja të surprizoja veten, se kur surprizon veten edhe bën pyetje më të bukura. Prandaj në dhjetor ka qenë gazi, ky si në projekti i ndruar për 2 vjet. Po. Ju dashë ndruar se ju dash punoni, jo vetëm të ndroni. Ne dashur të punojmë shumë. Të gjitha mbledhjet tona janë bërë në Zoom, sepse ndodhemi të treja në vende të ndryshme. Unë në Tiranë, Iva në Gjermani dhe Albulena në Boston. Iva në Gjermani çfarë bën? Iva merret me gjithë pjesën logjistike të biznesit. Pra Iva drejton të gjitha operacionet që kanë të bëjnë me logjistikën, qoftë ato financiare, qoftë logjistikën e shpërndarjes të produktit. Domethënë Iva duhet gjetë lekët, i bie. Po. Po, e mira e këti investimi ishte një ndër e realizushme, sepse dhe financiarisht kostot nuk ishen shumë të mëdha, qka ishte dhe gjëja kryesore që ne na mundsoj të realizonim dhe të realizonim në kaq pak ko, sepse ndoshta ishte dhe Covidi, që në fakt për ne përbëri dhe një mundësi, një oportunitet, sepse këto kompani të cilat ne i kontaktuam, fillimisht në përmjet e-mailit, prodhonin për kompani më të mëdha ndërkombëtare. Por duke qenë se Covidi uli sasinë e orderave, e porosive që këto kompani bënin, atyre kompanive në Como i duhej që të gjenin kompani më të vogla për të diversifikuar portofolin e tyre. Dhe kjo ishte dhe mundësia jonë që u pranuam të prodhonim dhe në sasi të vogla. Atyre pyetja është, ju merrni vetëm porosisni apo atje prodhohet gjithçka? Atje prodhohet gjithçka. A bëhet gjithçka? Ju i çoni dizajnin? Ne i çojmë dizajnin. Dizajni është i Albulenës? Po, dizajni është i Albulenës. Kur ne menduam që të fokusoheshim tek motivet shqiptare, u antarësova në bibliotekën kombëtare dhe kam kaluar shumë kohë në bibliotek duke studiuar librat që ishin të pafundme, kishte shumë material, duke studiuar motive tradicionale dhe bëja fotografi, ja që Albulenës, ajo vetë ndërko kërkonte në internet, sepse unë kure mendova thjesht më pëlqen shumë motivet e veriut, unë nuk jam nga veriut, po më pëlqen shumë motivet e shajeve të veriut, dhe thoja, po, ne, këto janë si e tro, në qofë se ne i hedhim në një material luksos, bëhen po ashtë të bukura, po nuk e kisha menduar që Albulena do t'i përpunon të kaq bukur dhe do t'i silte në mënyrë kaq originale, sepse vërtet bazohen në motive shqiptare dhe në tradit, por kanë një ndjesi të re, të përpunuar të risjell si pas natyres dhe Albulena. Për shumë, qëfar ke hedhur me shpatulla? Ky quhet Zoga. A, kanë dhe emrat? Kanë dhe emrat. Janë tre modele dhe se cila për tyre ka një emër. Kjo që kanë vendosur unë është Zoga, që është edhe kjo e vendosur. A hapi, mund t'ja hapi? Tjetër. Ok, ja, hapi vetë më mirë, se ti të regon shumë bukur. Kjo është Zoga. Kjo është Zoga. E kemi shuetur Zoga, sepse ka një zog, që është zogu i Shqiponjës. Dhe është marë edhe kjo, kam përshtypjen nga disa shilima, dhe kjo është zogu i vogël, i cili përsëritet si motiv, dhe këtu është shkruar emri kompanisë Nur. Sa i bukur dhe emri? Drit. Sepse, si që neve themi, të karën një nur. Në fakt, edhe kjo një fjalë që ne e mendonim shqiptare, nga kërkimet që bëm, është një fjalë e cila originën, në fakt, është një fjalë arabe. Është një fjalë e cila vjen nga lindja, tek ne ka ardhur sigurisht gjatë pushtimit turk, dhe janë nga to fjalët turke që kanë mbetur në gjuhën shqiptare, dhe do të thotë dritë. Unë e kisha të gjuar në Gjirokastër, o Nur.
Po, ne i themi dikujt të ka rënë një nur i bukur, të ka rënë dritë. Dhe kjo ishte edhe arsye pse zgjodhëm të emër, për të thënë që të ka rënë një nur që ne i japim dritë kujdo. Dorsta zoga është shqip. Zoga është shqip. Ashtu si dhe ashtu. Do thënë si shqiponja e përpunuar. Është shqiponja e përpunuar. Sipas Albulenës. Të tjerat janë? Kjo është Lula. Lula. Sepse është një shall i cili është i ndërtuar nga shumë lule, të cilat janë marrë nga qilimat shqiptar, pra kjo është një motiv i luleve të qilimave shqiptar, të ripërpunuara të sjella si piksela, këto janë si pixels, kështu që është lula e qilimave tonë e sjell në një formë të re. Në mënyrë komplet kështu si virtuale, çfarë mrekullie. Dhe është lula. Lula, e cila vjen në disa ngjyra. Atëherë nuk është vetëm, nuk janë vetëm këto tre ngjyra tre modele. Janë këto tre modele të cilat vjen në tre ngjyra të ndryshme. Modeli tretë është? Dhe modeli tretë është andra, është e përbërë nga rombe, të cilat edhe këto vinë të risjella, forma gjeometrike të risjella, me ngjyra pastel të cilat janë pak... Andra, unë kam një shoqe të vogël që e quajnë andra, po më duket dhe më ndafshi është ndryshëm. Më ndafshi është i njëjtë tek të gjithë, më ndafshi që ne kemi zgjedhur është ai klasiku, është silk twill, 18 momi, sepse nga vizita të në fabrika ne kuptuam që dhe silku që ne e njohim, themi vetëm më ndafsh vjen në forma të ndryshme, në variante të ndryshme, të cilat ndahen në përdorime sipas stinëve, sipas mënyrave të cilat me cilat ne duam të përdorim këto shaje. Kemi ardhur me klasikun si fillim, me idenë për të sjellë diçka klasike dhe me plane të për të ardhmen për të sjellë. Kështë andra? Se ka këtë emër? Sepse këto format gjeometrike edhe ngjyrat që neve zgjodhëm ishin shumë të ëmbla dhe ne thonim që është drimi, thonë të Albulena gjithkohë. Drimi. Edhe unë tam apo. Mirë i thash atëherë do të shohim andra. Andra. Sa bukur gjithçka edhe këtë. Më thonë sa bukur e ke bërë të gjithën, tani këtu është flamur italian. Apo për të treguar që është materiali. Për të treguar që ne donim sillnim motive. Po, krimi juaj, quhet juaj në kuptimin e i ruajtur, si funksionon? Është i ruajtur, kompania është e regjistruar dhe edhe motivet e shajeve që ne kemi krijuar janë të regjistruara në brendin e Nur Silk. Sa mirë, çfarë mrekullie vajza. Ato janë tani Albulena është... Albulena dhe Iva. Albulena, sepse po thosha emrat e shajeve, Zoga, Lula dhe Andra, në fakt janë tre vajza, është Erka, Iva dhe Albulena, në Tiranë, në Boston edhe në Gjermani. Në Frankfurt, që ideojnë një kompani, unë të asho larkë të kompani, vërtet, nuk ka asë një shansë të mos eci, sepse keni gjetur edhe materialin e dur, por edhe fabulën e dur. Dhe kur bëhem bashkë, nuk ka shansë të mos vazhdoj. Dhe besoj edhe tre personat e dur, edhe logo në fakt, logo e Nurit, të cilën e ka punuar po një shok joni, sepse kjo është një punë ndërtuar me smish. Dhe unë mendoj që punët e krijuara me njerëz me cilët janë në një val energjie, janë ato të cilat ecin në fund. Dhe Nuri janë tre shtylla. Jemi ne të treja. Po, uja që ka bashkuar. Janë tre ura, tre shtylla që na përfaqësojnë ne të treja. Deri tani ka ecur përtej përqëmërive tona. Se ka filluar shitja. Ka filluar shitja në përmjet Instagramit. Instagram shisni? Në përmjet Instagramit. Kjo është dyqani aktual. Kjo është dyqani aktual. Ja këto janë dhe ngjyrat. Për shembull, këto janë disa. Lula është aty. Poshtë është Lula përsëri në një ngjyrë tjetër. Lula Blood quhet, sepse është kuqezi. Në fakt vjen dhe në përmasa të ndryshme. Kjo është formati më i madh dhe vjen dhe në një format më të vogël, që është 70 me 70 cm, ashtu siç është edhe Lula më poshtë. Dhe ndërkohë ka nisur shitja? Ka nisur shitja dhe jam shumë e lumtur, sepse i ka kaluar vërtet pritshmërit, është pritur shumë mirë, kushdo që e ka bler fillimisht miq, të cilët donin të na suportonin, po mëtej edhe shumë persona tjerë të cilët na kanë ndjekur nëpërmjet internetit dhe na kanë suportuar. Ishte ndjesi shumë e mirë të merrje, jo vetëm të shihnim produktet, por të merrnim komentet e atyre që i blenin. Ne këtu jemi në një televizion praktikisht unë e quaj ndërkombëtar, për shkak se shikuesi është pothuaj jashtë dhe
Unë jam e sigur që ju të gjithë që jeni jashtë keni dëshirë të keni një copë Shqipërie, po kjo është një copës Shqipërie në mëndafsh, e stilizuar në kohë moderne dhe është shalli i vendit tënd, i qytetit tënd, po sillni në një mënyrë tjetër. Si mund ta porositen ata që janë jashtë këtë shall? Momentalisht nëpërmjet faqes sonë në Instagram. Shkon në Instagram, shko tek Nur Silk dhe thjesht bën kërkesën duke të shkruar në mesazh. Po, pagesat bëhen nëpërmjet PayPalit, kompania është regjistruar sipas. Në PayPal bëni gjithë pagesat. Po, pagesat ose për personat që ndodhen në Shqipëri bëhet edhe pagesë në dorëzim, po për ata të cilët ndodhen jashtë nëpërmjet PayPalit, ne jemi për momentin po ndërtojmë edhe faqen tonë me Shopify, që është një website i cili i lejon shumë të rinjve që duan të nisin bizneset e tyre, të kryojnë një faqe web pa shumë vështirësi. Kështu që së shpejti do të kemi dhe faqen tonë online dhe do të jemi dhe në disa pika fizike. A, do të fillon edhe fizikisht që ta qone? Do të jemi dhe në pika fizike. O, keni kaq shumë? Momentalisht e shtym pak periudhën e lançimit të produktit në pika fizike, sepse ushitën pothuajse të gjitha në këtë periudhën e festave. A në festa sepse dhuratë më të mirë s'ka. Është dhuratë. Super dhuratë. Por kemi nisur riprodhimin, kemi nisur gjithashtu edhe koleksionin e ri që do t'jetë ai pranververës, që do të ketë ngjyra pak ndryshe, pak më verore, më të çelura. Albulena po punon, do me thënë. Albulena gjithmonë në punë. Albulena frymëzohet, gjithmonë lexon libra, inspirohet. Mënyrat e inspirimit janë të ndryshme dhe jam shumë e lumtur që ajo ka arritur të krijojë këto tre modele që kur i pam për herë të parë, na pëlqyen shumë dhe i kalonin ato pritshmëritë tona të asaj çka kishim menduar ne. Pastaj ditën kur e prekët për herë të parë shallin, si erdhi? Shalli erdhi për herë të parë në Tiranë. Ne porositëm po. Në fakt ka shkuar për herë të parë në Amerikë. Amerikë shkoi. Në Amerikë, unë me Ivën bëm një vizitë në kompani në Como, ku i pam dhe i prekëm materialet që donim të përdornim dhe bëm porosinë e parë me disa samples, me disa prova, të cilat shkuan në fillim tek Albulena, sepse duhet t'ja provonte ajo, të bënte gjithë provat e larjes, të tharjes, të materialit. Sepse është ideja si Elan, si e të ndodhi. Ajo ka studiuar dizajn tekstil dhe i di shumë mirë të gjitha kleçkat e profesionit. Dhe mëtej erdhi tek ne në shtator, më duket ka ardhur, dhe aty i pam dhe i prekëm për herë të parë shaje, dhe ishte emocion shumë i madh. Ishte realisht. Është hera e parë, besoj, që realizon një gjë që është e prekshme, është jotja, ke bërë ti. Është hera e parë, është hera e parë dhe ishte shumë emocionuese të shihje të vinte në jetë. Unë të isha me fundë kësha të unë fillova. Unë lotët i kam me rubinet. Në këtë rast ishin lotë shumë të bukra gëzimi dhe ishte një ëndër që po merrte të jetë, një ëndër që po kthehej realitet, dhe shumë punë që në fund po bëje prekshme. Si a bëre që në momentin që të erdhi kjo ide, se ide në patë ti, kur isha në kome, në takime, gjitha, nuk mendove ta bëje vetë, po me njerë të shkojë mëndjet e shoqet, dhe këtë njohurat e tu për të punuar, si ka mundësi? Unë mendoj vërtet që me njerëzit me të cilët jenë në një valë energjie, me të cilët mendon njësoj, ndëron njësoj, jenë më i motivuar për të bërë gjëra edhe më të bukra. Dhe unë mendoj që çelësi i suksesit që kemi neve të treja është pikërisht kjo, se ne plotësojmë njëra tjetrën në drejtime të ndryshme. Sepse në fakt jemi vetëm ne të treja, që merremi edhe me hekurosjen e produktit përpara se të shkojë tek vlerësi final. Dhe kërkon shumë dedikim, kërkon shumë kujdes ndaj detajeve, që të treja i kemi njësoj, dhe mendoj se kjo na ka ndihmuar. Se po më vjen keq kur e shikoj ashtu të tipo the kurose, mund thash se dalë ashtu të zhubrosur shallin. Po, vërtet. Mundafsh është një material që kërkon kujdes të veçantë. Kujdes të veçantë, dhe me këto emra, me këto fabul, me këto material, ju vajza do qani Made in Albania, shumë shpejt, për momentin kjo është Made in Italy, sepse është silku i tyre. Në Shqipëri nuk prodhohet, kësaj? Në Shqipëri jo, nuk prodhohet, për punohet, por nuk prodhohet. Në Komo, ndërko, prodhohet edhe Komo, ka lojet të ndryshme mëndafshi, të cilësive të ndryshme, sepse realisht ka produkte mëndafshi, shaje mëndafshi, të cilat janë shumë ekonomike.
Por cilësia e mundafshit të punuar varion, pra vjen edhe ai në... Ju keni tentuar, jo të... Ne nuk kemi tentuar të vim në çmimet ekonomike. Tregu jon është tregu mesatar dhe pak më i lartë se ai mesatar. Ideja ishte që ne të sillnim një produkt që të ishte i qëndrueshëm në kohë, një produkt që kur i jepet durat dikujt qëndron për shumë vite, pse jo edhe trashgohet ndër vite, sepse mundafshi është një produkt i tillë, është një produkt luksi. Dhe ne kërkuam të silni më të mirën. Këtu është veriu, kryesisht? Mund të thuhet apo është përpunuar dhe tani? Është okay. Përpunuar, nuk është vetëm veriu, ëndra ime fillestare ishte veriu, po derisa arritëm këtu morëm pak nga çdo krahin. Po. Me sa duket kur të vazhdoni, do duhet të rrini në çdo krahin, që ata njerëz janë larg, të kenë. Është ndonjëherë ajo kthehet si flamuri yt, është motivet e vendit tënd janë flamuri yt, sidomos kur je jashtë të mungojnë. Prandaj e shoh shumë të afër ditën kur kompania juaj do bëj çudira dhe unë do krenohem që isha e para që promova. E para jam apo? E para. E para. Dhe të falenderoj shumë për shumë kënaqësi. Unë vërtet kënaqem kur vajza si Erka bëjnë gjëra të mrekullueshme dhe me të njëjtin pasion i tregojnë. Ndërkohë ti se ke lënë punën, ti vazhdon. Si do të pa bërë 100 punë? Kjo mbetet pas orarit të punës, është natyra ime. Unë kështu kam qenë gjithmonë. Unë nuk rri dot pa punë, edhe kur nuk kam i kërkoj vetes, them po, u lodha shumë duke punuar, po dhe kur jam pushim, kërkoj të merrem me diçka se kam shumë energji. Ti ke mbaruar për gazetari Erka? Kam mbaruar gazetari dhe biznes, kam double major nga një universitet amerikan, që ndodhet në Bullgari. Dhe sepse gazetaria ishte ëndra ime. Unë gjithmonë kisha ndruar të punoja si gazetar ose botën e televizionit. Më pëlqente shumë. Se kush film të bëri ta mendoj këtë gjë? Më pëlqente, unë shija shumë televizor. E vogël jam rritur me Ambrën dhe me Nonela Raj, pastaj me Maria De Filipin, të cilën për shumë vite e kisha idhull dhe unë doja të bëhesha si ajo. Po prindrit e mi, mami veçanërisht që është inxhinier ndërtimi, më thonte gazetari. Po si të bëhesh ti gazetare? Dhe duke qenë që ata paguanin për edukimin tim, më thonin, jo, ti do mbarosh ekonomi, biznes dhe do gjesh një punë në këtë fushë. Dhe unë thash, kjo universiteti jep të mundësin t'i bëjë të dyja. Dhe unë thash, po mirë, do t'i bëjë të dyja. Me lekë të mamit, po bëjë edhe dëshirën time. Dhe madje në gazetari mora dhe një çmim në vitin tim të 4, si studentja më e mirë e shkollës, dhe marë mamin në telefon dhe i the, mami, thash, ka marë një çmim si studentja më e mirë e vitin, po ku më tha, në gazetari, thash unë, a, mirë, unë thash se ishte në biznes. Por mami sa që dorë. Nuk hoqë dorë. Pa të penguar nuk ishte dorë. Jo, duhet ishte biznesi gjithmonë. Dhe në fakt kam punuar gjithmonë në një fushë që i ka prekur pak të dyja. Pak edhe komunikimin. Si është për një vajzë që mbaron në shkollën jashtë dhe vjen në Tiranë? Gjen punë më njëherë, dhe si funksionon? Un kam gjetur punë më njëherë, nuk njiha askënd, kam aplikuar, më kanë marrë në shkollën. Për shkak të shkollës mendon? Ishte shkolla që mendoj që ishte shkolla ishte një aset shumë i mirë që unë e kisha dhe edhe sot e kësaj dite jam shumë e lumtur për zgjedhjen e atij universiteti dhe të sistemit amerikan të studimit që të përgatit gati për tregun e punës. Unë mbarova ditën e parë që fillova punë ndjehesha gati sepse kisha punuar në grup dhe dia të komunikoja, të punoja me kolegët e mi. Me gjithë ata nuk po punojnë në Amerikë, po punojnë në Tiranë. Në Tiranë. Gjithmonë kam dashur. Si është për një vajzë të re që beson, si ti besoje te puna, punosh në Tiranë, si është? Të presim me krah hapur domethënë? Askund nuk të presim me krah hapur. Çdo vend ka të mirat, ka mundësitë veta, ka dhe sfidat e veta. E rëndësishme është që të marrësh më të mirën e cili do vend ku je, cili do vend ku ti vendos se. Puna jote e parë, çfarë pozicioni ishte? Un kam qenë specialiste e marketingut në një kompani telekomunikacioni. Dhe që ishte shqiptare dhe ajo e sa po hapur atëherë dhe fakti që ishte një kompani e sa po hapur më bëri që të prekja fusha të ndryshme në marketing, që nga produkti tek reklamat, madje edhe tek PR-i, tek marrëdhënia me publikun, ndonjëherë shkruaj artikuj. Po ajo më ndihmoi sepse unë i preka të gjitha aspektet e marketingut dhe fillova avash avash edhe të kuptoja se cila ishte ajo që mua më pëlqente më shumë. Kam qenë me fat. Realisht kam shumë e fatë sepse kam punuar me kolegë që më kam vlerësuar, por ditë të them se edhe kam punuar shumë, bajmën që në vitet e para punoja edhe 12 orë në ditë.
sepse marketingu është janë evente, po gjithë mëngjesin do punosh që të përgatisësh eventin, pas dite është eventi vet, kështu që orët e punës kanë qenë gjithmonë të gjata, po mua kjo gjë më pëlqen dhe e kam bërë gjithmonë me shumë dëshirë. Nuk ishe kështu në pritje të bëje gati biletën, ja dhe kjo të mësoj dhe këtë dhe ti? Jo? Jo, asnjë. Po pse? Nga familja, nga se? Pse vinte kjo që ti do të rije këtu? Sepse gjithmonë kam dashur që të bëj diçka. Tani kemi ardhur në ditën që pyesim pse do të rish këtu. Unë nuk e kam menduar, e kam menduar që gjithmonë edhe kur mbarova studimet, shumë shok të mi të ndonjën, edhe në Amerikë ose kërkuan një master që të shkonin të studionin tjetër kund. Unë doja të kthehesha sepse gjithmonë kam menduar që doja të bëja diçka për vendin tim. Dhe kam punuar realisht që ditën e parë dhe më ka pëlqyer. Origjin nga Erka? Unë me origjin jam Gjirokastrite dhe Çame. Çame dhe Gjirokastrite, në basë kjo është ai kombinimi që më bënd të adua shumë punën. Është modeli që kam pasur gjithmonë në familje. Gjyshi im, mbaj mend që edhe pas i doli në pension, ka punuar deri ditën e fundit. Dhe në basë është kjo fryma me cilën jam rritur. E drejtë. Ne shohim njerëz të punojmë dhe ne punojmë. Ne shohim njerëz të vjedhin dhe vjedhin. Dhe këtë mendoj ndonjëherë kur në politikë shikoj njerëz që në fund të ditës burr përfundojnë gjithë, nuk ka asnjë çudi, po ideja e asaj që justifikohen është që ti e bën për fëmijën. Çfarë bën? Përveç se jep një shembull se si jetë si ti. Asgjë më shumë. Asgjë më shumë. Nëse jemi jashtë politikës sot jemi të folur për punën, që është e jashtëzakonshme kur ka vajzat e djem që të frymëzojnë, që të ngatmojnë, që të bëjnë ndjesh mirë. Madje unë këtë kur e takova Erikën më njëherë po e pyesja për llojin e shkollës që kisha bërë në Milano. Të gjithë kemi nevojë për update, të gjithë kemi nevojë të rishikojmë veten, të gjithë kemi nevojë të shkollohemi në kohëra të ndryshme dhe të kuptojmë që koha ka ndryshuar, duhet të ndryshosh bashkë me të. Dhe nuk i dihet asnjëherë se ku të vjen frymëzimi në shkollë, duke parë një film apo duke bërë diçka, po e sigurt është që nuk të vjen nëse duke fjetë dëgjon. E vërtet. Ka ëndra të tjera atëra. Vërtet. Ku ishe ti në bashki? Unë në bashki kam filluar në vitin 2015. Pra që me mandatin e kryetarit të bashkisë Erion Veliaj, drejtoja fillimisht drejtorinë e komunikimit, marrëdhënieve me qytetarët, eventet, protokollin, marrëdhëniet me jashtë. A më njëherë shkove në bashki nga kompania? Jo, mbas plusit unë kam punuar për një projekt të USAID-it, CBS, ne ofronim konsulta për biznese të reja në fushën e bujqësisë, të cilët eksportonin produktet e tyre jashtë, kishin krijuar një markë të tyre. Unë i ndihmoja në fakt që ata të krijonin një markë të tyre, sepse shpesh herë, sidomos në fushën e bujqësisë, nuk e dinin çfarë ishte një markë dhe pse ishte e rëndësishme të kishe një markë. Por në momentin që ti produktet i eksporton jashtë, nuk mund të quash shpeshherë si quheshin ato me emër mbi emër. Duhet të krijoje një logo. Se çfarë bënin? Kishin një produkt. Emri i kompanisë ishte emri dhe mbi emri i pronarit të kompanisë. Ai ishte produkti me cilin ata e çonin jashtë. Por, një produkt për shumë si vaj ullirit, që duhet të rreshtohej me vajet të tjera ulliri italiane, apo nga rajoni, në një supermarket në Zvicër, nuk mund të kishte emrin mbi emrin e pronarit, duhet kishte një logo, duhet kishte një emër, dhe unë bëja konsulencë në përmjet këti projekti të financuar nga USAID-i, për bizneset. A ma sa rëndësishme është që të ketë projekte tila që ti sqaroj njerëzit. Dje më ka ndodhur, jo më larkë se dje, po pia një çaj, çaj mali, dhe për herë të parë kam pirë çaj mali shqiptar, të futur në ato qeset e lezetshme, nuk e mbaj mend emrin, me sigur ka qenë mbi emri pronari dhe bën gabim, duhet ta ndryshoj, se duhet kesh një emër që të ngelet në mendje. Kam përshtypjen apo jo? Është e vërtet, sepse duhet të kesh ne sot shohim kaq shumë produkte, edhe kur shkojmë në supermarket. Në supermarket ka lloje të ndryshme të njëjtit produkt. Dhe produktin që ti e shën mbase shpesh herë kur nuk e di se çfarë do blesh, sheh edhe etiketën, thua, prit se ky është një produkt në cilin është investuar, mbase cilësia është edhe më e mirë. Pra shumë e rëndësishme që të kesh një identitet tëndin. Dhe është e rëndësishme që emri yt të njihet, dhe është e rëndësishme që kur konkuron me produkte të tjera cilësore, duhet të arrish standardet të tyre dhe pse jo edhe ti të i kalosh. Dhe standardet janë edhe tek paketimi, absolutisht, sot është shumë e rëndësishme. Ditët e sotme është jashtëzakonisht. Kushton më shumë paketimi, promovimi se vetë materiali. Dikur flisja me një vajzë shqiptare që punonte në Firenze, tek
prodhimi i mallrave të luksit, dhe shpjegonte se prodhimi i mallrave të luksit ishte 20 lek, në Milano kushtonte 200. Dhe pyta pse rruga bën kaj shumë, jo, tha bën promovimi që t'jep Milano. Është Milano që i vëvullën dhe vula promovuse Milano, së shajo që kushton. Në fund të fundit, ne duhet bëmi gati. Përsa ko jemi në kërkim të tregjeve, duhet ti përgjigjemi dhe kërkesave të këtyre tregjeve. Po, vëthën, ka njërës që të mësojmë për këtë gjë. Ka. Ustajdi kishte program. Kishte po, kishte një program shumë mirë. Ne krijuam edhe një faqe, asokoj e cilë e quaj Agroweb, në cilën ne shkruanim për bujësin. Dhe kur unë pranova në fakt në fillim këtë pozicion, unë thëja, do punoj si, do shkruaj për një portal për bujësin. Po kush e di se çfarë do shkruaj. Dhe në fakt edhe ai portal ishte diçka unike, ishte një risi në treg, por ishte informues, ishte argëtues, dhe ajo ishte, unë e mbaj mend si një eksperiencë shumë bukur. Pastaj unë di që ekziston një portal Agroweb. Ekziston po. Është i njëjti? Është i njëjti. Po, është i bukur, është i njëjti. Ai është portali për të cilin punova bashkë me dy kolegë shumë të mirë, nga cilët më shkoi. Ai domosdoshmë portal, nuk është shqiptar. Është shqiptar. Është shqiptar. Është shqiptar dhe është organizata CBS Creative Business Solutions, e cila asoj financohet. E kam parë sepse madje me sinqert më kam parë që nëse atje ishte një material, ishte serioz, po. Kur flitet sepse tani njerëzit janë të çorientuar nga material, nga recetat. Po, po, po. Dhe unë bëja diferencën. Ktu është e besueshme, këtu është e pabesueshme. Që është një diferencë që do duhet bërë në këtë tregun rëmuj të Shqipërisë. Çdo gjë është me kohën e vet. Ndonjëherë kur të duket sikur është shumë rëmuj, thuaj, do kaloj, do vi koha për të gjitha. Siç erdhi për ty. Dhe ti ke qenë në një proces, ke mësuar. Kam mësuar. Derisa vjen edhe shpërthen me shajet ishte e nurit. Ishte eksperienca e grumbulluar e shumë viteve në fakt që mbase e bëri më të thjeshtë për mua dhe ishte bashkip, moment i duhur. Pse ishe një personazh ose dhe je, po nuk e di, unë me bashki nuk është se kam shumë punë, po gjithsesi për aq sa kam, dëgjoj gjithkohë se di Erka e ka Erka. Po sepse e drejtoja drejtorinë e marrëdhënieve me publikun, e marrëdhënieve me mediat, dhe marrëdhëniet me publikun ishin në fakt ato që më tërhiqnin më shumë, ishte zyra e pritjes së qytetarëve ku çdo qytetar bënte aplikimet të ndryshme, qoftë edhe për të marrë informacion. Por ndërkohë ishin dhe eventet, dhe eventet më pëlqyen shumë, ishin eventet e mëdha, organizimet e koncerteve të mëdha apo edhe më të vogla. Domethënë në këtë vit që ka pasur kaq shumë evente, kush firma jote? E imja dhe kolegëve, por jam angazhuar me organizimet e shumë aktiviteteve që janë organizuar, sepse ky vit ka pasur shumë, ka qenë edhe viti i kulturës ku në bashkëpunim me të gjitha ambasadat, ne kemi organizuar një javë të secilit të shtetë në Shqipëri, pra ka qenë java e Italisë, java e Amerikës, java e Izraelit, java e Spanjës, ku secila prej ambasadave në bashkëpunim me ne, me një skuadër nga Bashkia e Tiranës dhe Ministria e Kulturës, kemi organizuar aktivitete të ndryshme, të natyrave të ndryshme që i kanë dhënë besoj një tjetër ritëm qytetit, dhe ku gjithë secili ka mundur të gjejë diçka që i pëlqen, që nga aktivitetet e mëdha masive, siç ishin koncerte në Shesh apo Sunny Hill, ashtu edhe tek ato më intime, më të vogla, promovimet të shkrimtarve të rinj apo edhe të njohur, madje për shembull ambasada japoneze kishte disa aktivitete të shumë interesante që të njihnin me kulturën e çajit apo me kulturën e organizimit të luleve. Pra ka pasur diçka për këdo. Ka qenë një vit intensiv për mua, po besoj një vit i bukur. Shumë e bukur. Jam këmbuar më ka për përshtypje. Shikoj, Tirana në vetvete pa këtë lloj jete do ishte një qytet i zakonshëm. Duhet pranuar që nuk janë pallatet që e kanë bërë ndryshe Tiranën. Është jeta kulturore, mënyra se si ka aktivitete, të cilat janë kudo, janë diku, dhe pastërtia. Më në farë mënyra se si pastrohet qyteti dhe mënyra se si argëtohet qyteti janë ato që e dallojnë. E tregon numri i turistëve që është rritur shumë krahasuar me vitet e tjera, dhe një faktor tjetër i rëndësishëm është fakti që ata duan të kthehen, duan të rikthehen. Është shumë e rëndësishme kjo që ti të ikësh jo vetëm me një përshtypje me një energji të mirë, por dhe me idenë
të flasësh mirë, sepse sot word of mouth, i thonë një thonë amerikanë, pra fjalët, eksperiencat, çfarë flasin njerëzit me njëri tjetrin ose të afrojnë ose të largojnë. Dhe kushdo largohet nga Tirana me një energji shumë pozitive dhe dëshirën për të rikthyer prapë, që për mua kjo është një arritje shumë e madhe. Që ti tani Tiranë do edhe më shumë. Edhe më shumë. Sa ditën kur erdhe. Edhe më shumë. Tani në ditën kur po e shërben. Po. Të punosh për bashkin, për mua ka qenë një sfidë shumë e madhe, përgjegjësi jashtëzakonisht shumë e madhe, dhe e them këtë, sepse që kur shkon në shtëpi, kur ti punon për një qytet, impakti punës tënde është i menjëhershëm. Dhe prindrit e tu, ose të lavdërojnë, ose të shajnë sa po të shkosh në shtëpi, thonë as sa mirë e bëta të kopshën aty, ose a, jo, diqose këtë gjë, e keni bërë shumë keq. Kështu që përgjegjësia është shumë e madhe dhe është i menjëhershëm. Qoftë impakti pozitiv apo edhe negativ i çfarëdo lloj vendimi që merret apo gjithçka që bëhet. Por në skuadrën e Bashkisë Tiranës unë kam pasur mundësinë të punoj me një drejtues, me kryetarin shumë motivues dhe me një grup kolegësh. Ani ti po e thua se duhet të thon këtë periudhë? Jo, absolutisht. Absolutisht. Un besoj shumë tek energjia dhe tek njerëzit me cilët punoj. Në qoftë se nuk besoj në personat me cilët punoj, un thjesht largohem sepse mendoj që kjo është më e rëndësishme, të gjesh veten, të kesh të njëjtat vlera të njëjtat principe dhe të punosh me një qëllim. Dhe aty në skuadrën tonë, sigurisht jo me këdo, po me një grup shumë të mirë njerëzish, kam gjetur dëshirën për ta ndryshuar dhe për të dhënë një imazh tjetër të qytetit. Se kjo ishte fusha ime. Si a bëni ju kur tani duhet ta pranoni që në përveç se është bombarduar me propagandë, le ta quajmë, që Erioni ishte këtu, Erioni bëri këtë, bashkia ishte këtu, bashkia bëri këtë. Shumë komente, shumë njerëz mendojnë që kjo është thjesht propagandë, që ai s'bën gjë, që ose ai bën del më shumë se ç'duhet. Si ja bëni me këtë? Po në fakt asnjë prej atyre gjërave nuk janë gjëra që nuk janë bërë. Çdo gjë për tyre është diçka që është kryer dhe unë prandaj them që impakti i punës në bashki është i dukshëm, sepse njerëzit e shohin vetë që një park është ndryshuar dhe ka më shumë lule apo ka më shumë pemë, apo që një rrugë që dikur ishte prishur tashmë është shtruar, apo që kushtet në kopshte dhe në çerdhet janë përmirësuar. Të gjitha këto janë gjëra që jetohen, janë patjetër, mund të bëhen më mirë, mund të bëhen shumë më mirë. Ka pasur gjëra që mbase duhet ishin bërë ndryshe, mbase, po ky është proces. Kjo është punë, në punë mbase mësohet edhe duke gabuar shpeshherë. Por e rëndësishme është ajo që Tirana ka ndryshuar shumë. E ndjen gjithkush që vjen në Tiranë dhe që ikën me një energji shumë të mirë nga qyteti, me një energji të një qyteti që po ndryshon, të një qyteti evropian, të një qyteti që nuk është pastaj aq ndryshe nga ato qytetet e tjera, sepse mbaj mend që në fillimet në bashki kur vinin në delegacione të huaja thonin, "Ah, po mirë, ju që keni si ne." Dhe mua më bënte vështypje kjo sepse mendoja, "Po mirë, po si mund të ishim neve kaq ndryshe?" Si na mendojnë? Pastaj kujtohesha për të gjitha ato imazhe që për vite kanë qarkulluar nëpër media ndërkombëtare për Shqipërinë. Dhe që fatmirësisht sot janë duke ndryshuar fal shqiptarëve që janë talente në fushat ndryshme në gjithë botën dhe fal edhe një vendi që po ndryshon mes gjithë sfidave dhe vështirësive, por unë besoj vërtet që po ndryshon. Por ndryshon, po jo aq shumë sa shoqjet e tua të kthehen këtu. Ato punojnë akoma me Zoom. Ajo është pastaj një zgjedhje personale e gjithë secilit. Unë jam shumë e lumtur me zgjedhjen time. Mbase, mund të kisha jetuar edhe unë, mbase më mirë në qoftë se do kisha zgjedhur të qëndroja në Milano apo kudo tjetër. Por zgjedhja ime është Shqipëria. Dua shumë të punoj për vendin tim dhe të sjell diçka për vendin tim. Kjo ka qenë gjithmonë ajo që më ka shtyr. Unë jam kthyer gjithmonë. Po pra, sepse ti jo vetëm në ja, kjo është tamam, jam kthyer gjithmonë. Është kthyer në të dyja rastet, Erka. Edhe mbasi shkolluar, por edhe mbasi ka
Në të dy rastet e shkollimit, ti ke shkuar vetëm për të shkolluar, për të frymëzuar edhe çka ke pasur për të dhënë e ke dhënë këtu, edhe më sa duket do vazhdosh përsëri. Erka je vetëm apo je Jo, unë jam e martuar. A, e martuar, shi. Unë duke shumë e vogël, gjithkohës, edhe vazhdojtë për të kujdes. Nuk kam dhe ashe vogël. Jo, unë jam e martuar dhe bashkëshorë tim është këthyër. Edhe ai është këthyër nga Franca. Ai ka studiuar në Francë, është këthyër edhe ai njësoj si unë në Shqipëri. Të dy jemi këthyër. E shikoni, dhe thjesht nuk flasim për rastet e njerëzve që janë këtu dhe që kthehen dhe kthehen. Edhe unë e bëj pa qëllim që ftoj shumë prej tyre, ose kam dhe unë një qëllim që ky vend të bëhet, se unë jute njerëzit që e dua fort, nuk e tregoj dot me ngjyrat e shajeve të nurit, po prap me nurin e fjalëve të dashurisë të tregoj. Po dhe kjo është një formë dashurie, promovimi dhe unë të falenderoj shumë i të rinjve, i bizneseve. Është një formë dashurie, ti tregon edhe ti se sa shumë e do vëni dhe të promovosh të njerëz të tjerë që ti mendon se po bëjnë diçka. Të falenderoj vërtet. Shumë kënaqësi. Gjithmonë kënaqësi Erka e shajeve të bukura. Se tani vetëm Erka e bashkisë. A mos të bëj dëm? Jo. Nuk ka probleme. Nuk bën xheloz për shembull, nuk ka thotë Erioni që jo, ju jeni të fokusuar këtu, jeni fytyra e bashkisë? Far, për sa kohë unë punoj jashtë orarit të punës dhe për sa kohë bëj diçka që vërtet ka vlerë, a i madje më nxit, më thot. Erioni është vërtet kudo, si duket në Instagram? Kudo. Është vërtet, ha? Kudo është. Është një njeri që realisht punon shumë, do është aprandajet me nakajetur. Më thënë, që se bëhet këliqi kryetar bashkia? Qa bëndi? Unë jam më këshiltare e kryetarit, kështu që një thoi edhe unë me të. E sa mire tha, Erka. Kështu që do shkosh, ku shkon kryetar? Do shkoj ta këshiltoj e diku tjetër. Ja, sot nuk ishim për të folur për kryetarin në fakt, sot ishim folur për... Mua më nga të smoj vërtet, uroj të këtë nga të smuar dhe juve, po sa gjë e bukur është të shkosh të shkollosh dhe të bësh një krim. Mua më ndodhë me shkrimin, ajo që në ndodhë thypët, kjo është fizike, shkrimi është gjithë tjetër, kjo është fizike. Unë ku shof një muzeum, kam gjithmonë një emocion, ku shof opera, po të gjitha këto me ankultivrua rrugës, sepse nuk kam parë gjithmonë opera dhe nuk kam qenë gjithmonë në muzeume. Kur njësa të shkoj jashtë, në dyqane të shkoj jashtë, a i ishte arkëtimi më i madh, i të shkuar as jashtë dikur. Dhe në parë që pastaj me radhë, dhe shta erdha tek opera të muzeumi. Po gjithmonë kam një ngacmim dhe me njerë them, po sikur të bëhet kjo në Shqipëri. Më thënë, kjo është gjë e parë që mendoj, dhe prendaj me njerë më pëlqeu Erka, që sa po e pa silkun e komos, ta po sikur unë të bëj një shal me këtë, u lidh në Zoom me dy shoqe, pin qaj, dhe ju futëm punës, Albulena dhe Iva, njëra në Frankfurt dhe tjetra në Boston, bashkë me Erkën në Tiranë, bën shajet më të bukura që mund kesh dhurat dashurie, dhurat atë dheu, dhurat pasioni, dhurat mali, një nga dhuratat më të bukura të Shqipërisë. Shqipëria prodhon, por ende nuk arritur në ditën që paketon. Shumë prej njerëzve që duan të shesin mall Shqipërie, mall shqiptar, nga që ju mungon ai paketuari, kanë filluar të gënjejnë dhe shesin atë turk dhe thonë që ja kjo është motive shqiptare. Është një prej erëve të ralla që unë e shikoj, sepse unë edhe në aeroport kam parë tava turke, që e di mirë që janë turke, se më kanë treguar Gjirokastër, dhe ato i shisnin për shqiptare. Unë e kam ngrënë, i kam bler. Uroj që ju të blini vërtet gjëra që përkasin Shqipërisë, si këto shaje, dhe bëj promovimin tënd me gjithë kënaqësinë e madhe, sepse jam e sigurt që ti do kesh një copë Shqipërie atje ku je, kudo që je, dhe je duke më ndjekur tani. Subscribe Dritare Televizion, subscribe gjithashtu te Rutina Xhunga dhe na ndiq. Na shkruaj të pëlqeu apo jo ky emision. Jo të porositë shaje, është ke nuri shalli, jo këtu. Këtu vetëm mund porositësh intervista se ne të presim të dëgjojmë historinë tënde me shumë kënaqësi.